Arsimi do të jetë prioriteti i kompanisë Eagle Mobile për vitin 2011. Nga kompania është përzgjedhur shkolla e re nënvjeçare e Leprakës, ku janë dhuruar mbi 500 libra të letërsisë artistike. Sipas ministrit të arsimit Myqyrem Tafaj, iniciativa Eagle Mobile let shërbej si nxitje për të gjitha bizneset për mbarvajtjen e arsimit në Shqipëri. Bashkëpunimi më i fundit midis Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës dhe kompanisë Eagle Mobile i ka shtuar fondit të bibliotekës së shkollës së re nëntëvjeçare të Leprakës mbi 500 libra, prej tyre 100 tituj të ndryshëm. Ministri i Arsimit dhe Shkencës, Myqyrem Tafaj, është prerur se është në strategjinë e institucionit që drejton bashkëpunimi edhe me sektorin privat. Ai ka përshëndetur kompaninë Eagle Mobile për iniciativën e saj për të shpallur vitin 2011 si vit i arsimit. Kompania gjithashtu në planin e saj të veprimtarive ka parashikuar mbështetje për fëmijët që vinë nga shtresat në nevojë. Mbështetje për promovimin e gjuhës shqipe. Mbështetje për studiues dhe shkencëtar të rinj. Dhe për infrastrukturën në shkolla. Por drejtorin e përgjithshëm të Eagle Mobile, Ali Tashkin, është në strategjinë e punës së kompanisë të qëmtoj problemet më të prekta në vend dhe të japë ndihmesë në zbutjen e situatave të vështira. Ai ka ripërsëritur moton e Eagle Mobile për vitin 2011. Bugün burada toplamamızın nedeni viti 2011 do të jetë viti arsimit për Eagle Mobile. Ne mundohemi të zgjedhim tema dhe fusha të cilat do të ndihmojnë zhvillimin e Shqipërisë, por do të ndihmojnë edhe Eagle Mobile-in në krijimin e një imazhi sa më të mirë. Të ardhmja është arsimi. Në vitin 2009, jetimet kanë qenë në fokusin e kompanisë. Në këtë mënyrë, 25 biznese, universitete, shkolla dhe institucione gjatë këtij viti siguruan 20 bursa të plota për 10 nxënës të shkollave të mesme dhe 10 student. Kompania premton bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit të Shkencës për të ndihmuar gjatë gjithë vitit 2011 shkolla dhe nxënës me bursa infrastruktur, aktivitete shkencore dhe nevojat e tjera.